Po Elbasani ka një veçanti më tepër krahasuar me çdo qark tjetër. Situata e rendit dhe sigurisë në Elbasan është shumë e keqe. Ju besoj se ju kujtohet para pak ditësh, vetëm ditën e verës, kur në krahët e kryeministrit disa njerëz nga bota e errët ju turën qytetarëve në ditë feste. I dhunuan, i rrahën dhe policia nuk ndërhyri. Është me zë dhe figurë. Kjo është një nga tregusit... Partia Socialiste nuk mban përgjegjësi, nuk lidhet me këto element. Po sigurisht nuk mund mbaj përgjegjësi Partia Socialiste për bandat që i ka rritur vetë dhe i ushqen vetë. Për provokim nga Partia Demokratike. Ilva, nuk ka provokim qofse është çdo gjë filmuar, nuk ka provokim qofse dikush do dalë dhe do thotë Ermir ik. Çfarë duhet bëjmë ne? Duhet marr dhunën. Pastaj është më e thjeshtë se kaq situata. Pse nuk ka asnjë njerëz të arrestuar në Elbasan? Elbasanin, besoj se ju një gazetar e vjetër, Elbasani njihet vetëm për kronikën e zezë. Situata kriminalistike në Elbasan dhe krimi... Jo, vetëm, po kërësisht ndoshta. Për qëfar njihet tjetër? Këto 8 vite për qëfar njihet? Me qenë se nuk kemi edhe kandidat, mund të bëjmë dhe bashkë debatin. Replikën, po. Elbasani këto 8 vite njihet vetëm për kronikën e zezë. Dhe arsyeja vetëm është kjo, lidhja politikës me krimin. Lidhja politikës me krimin është simbol. Ilva, ajo që ndodhi, edhe një fjali të lutem, ajo që ndodhi në Elbasan ditën e verës, nuk ka qenë vetëm ajo që pa në televizion, janë dhunuar zyrat e opozitës, po atë mbrëmje, asë një arrestuar, asë një ndaluar. Me gjithë të u mendoj kjo, për të posë zjatë u më tej, sepse situata dihet nga gjithë, u mendoj këtë që, kjo është leximi që Rama i bëri në 2013 në vot besimin që i dhanë shqiptarat, nëse ju kujtohet, ju sjellë në memorien tuaj, ai doli më një herë pas i mbyllën zgjedhjet dhe tha 1 milion shuplaka. Ky është një mentalitet punist, një mentalitet fashist. Një kryeministër në të gjitha rastet nuk mund ta përkthej vot besimin që japin qytetarët në shuplak për pjesën tjetër sepse ata janë shqiptarë.